Një prej akseve më problematike në qytetin e Vlorës ngelet rruga e cila përshkon një zonë me shtrirje të gjerë, siç është aksi nga pusi i Mezinit deri në zonën e Sodës. Mos ndërhyrja në këtë aks për një periudhë shumë të gjatë ka bërë që sipërfaqja e rrugës të zhduket nga parja me sy të lirë, dhe ajo të mbetet një sipërfaqje e përbërë nga gropa me thellësi e diametër të ndryshëm, ku në kohë me diellë me shi nuk largohet uji. Ndërsa jetesa në këtë zonë është shumë e vështirë edhe për banorët e saj, fëmijët e tyre nuk shkojnë dot në këmbë në shkollë pasi uji e baltë janë bashkëudhëtar të tyre. Këtu nuk rrin dot jashtë pim një kafe. Ja, më po tjetër syta ndesh dhe duke tërë, bëjmë të tërë, jam të tërë me tymë. Si mund të rrim në jashtë? Në dimër duhet këtë detë. Me makinë sikë, më mirë të mashtë një skaftë vesh punë. Po sikë në qatë besh du. Ti kësh me motor të më putër. Do më merë në i parë qizme komplet, ju shkajnë në ata peshkimit që vendet. Detë. Ti kësh me ata. Të pak në të bej vese rrugën, asë një jetë vese rrugën. Që ti kemë në sa njerëz, mos ikim si kafsh. Ta bëj bashkëta bëj. Po se ka bashkëta ka sa. Bashkëta bëj, bashkëta shikoj vetë bashkëta. Ta vin natën shkoj. Ka shëshuar nga mori, edhe mori shikoj ka ato natën, materiale. Natën. Jeti natën. Ta bash bashkëta i bash të jera. Është e përditshme. Shumë të vështirë. Taksat i paguajmë. Të gjitha një mje edhe mos më keq. Do ta bëjnë këtë se ky kryetari i bashkisë tuaja, ky ka grirë dynjan, edhe rrugët bëna përbrenda qytetit ka bërë xham fare, është njësh, është njësh. Ja mos të rënda njallë pa lera shkollën, mos të rënda njallë zë nuk di ku të vetë qatë bësh. Po kur të thajtë fare që të ngrijet ajë tymi këtuja, si i vetë ali. Po ata e kanë mëndja për... Qa bënë rrugë e bëj buke e punë e këtyre, qa bënë ju shtrojmë rrugë të taj, ku i ka rrugë dhe? A s'ka rrugë brënda për brënda qytetit do bëj këtuaj. Shpesher për fëmijët të cilët në ditët me shi që ndrojnë në mësi me këmbët e lagura apo në verë zhyta në plur, pyetje se pse duhet të jetoj në kushtet të mjerueshme, duket se askush nuk i jep zgjidhje. Amortizimi i kësaj rrugë krahas shqetësimit për banorët e zonës është edhe një problem për drejtuesit e automjeteve dhe qytetarët që kanë relacione me institucionet që gjenden aty, si Drejtoria e Transportit Rrugor apo dhe qendra për kolaudimin vjetor të automjeteve. Mungesa e vazhdueshme e vëmendjes në këtë zonë, premtimet dhe mosmbajtjet e kreut të bashkisë për ndërhyrje në zonat problematike vijojnë. Indiferenca është e vetmja përgjigje që Bashkia e Vlorës i jep qytetarëve të saj.